Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët edhe sot në natën me Ulonën. Ka shumë sa e kam thënë këtë fjalinë mirëmbrëma. Jam duke e menduar seriozisht që sezoni që vjen të bëj një emision mirëmëngjes me Ulonën. Sa për ta ndryshuar pak, si thoni. Nuk do ishte bukur që ta nisni ditën me mua? Unë për vete do isha shumë e kënaqur se jam edhe person mëngjesi, kështu që le ta mendojmë. Por deri atëherë vazhdojmë të jemi në natën me Ulonën si bie, kështu. Dhe do të kemi një super puntat sot, që do jetë vetëm emision gocash. Por përpara se të shkojmë atje, dua t'ju jap vetëm një këshill dhe nuk do zgjatem shumë. Ju lutem, sa po kemi dalë nga një pandemi dyvjeçare që na ka torturuar të gjithëve. Përpiqeni që ato rregullat e distancimit social të vazhdoni t'i ruani akoma, edhe pse dolim nga pandemia, se kjo lia e majmunëve duket sikur është një gjë serioze. Dëgjova këtë kohë për Gjermaninë që do të rifusi karantinën, kështu që ju lutem, kujtoni se sa kemi vuajtur në marsin e 2020-s për të pirë qoftë një kafe jashtë shtëpisë dhe larg. Mos u puthni, mos u përqafoni, sa ta kalojmë dhe këtë. Kaq kisha, kalojmë një herë të hajde flasim. E ftuara që kam thënë hajde flasim është një ndër vajzat më simpatike të rrjeteve sociale, por ajo nuk është vetëm kaq, sepse ajo është një vajzë e bukur, është e talentuar, po, është me humor, me pak fjalë ëndra e çdo djali. Tani këtë në skenar ma ka shkruar skenaristi që ka përshtypjen Ilsa që të ka fiksim. Se gjithmonë kur flasim për të ftuar dikë, emri yt është i pari. Dhe jam e sigurt që edhe mbas kësaj interviste do të thotë, "Shiko, ftojmë Nilsën." Shumë mirë. Që gjithmonë ka sukses në meshkull. Shumë faleminderit skenarist. Faleminderit shumë që jeni hajde flasim. Faleminderit shumë. Të prezantova si një vajzë shumë e njohur në rrjetet sociale, në fakt je një fenomen në rrjetet sociale dhe shumë të njohin si të tillë. Por ti kam përshtypjen që më shumë të dohet të prezantonim si këngëtare. Po, si artiste. Ëh? Je duke punuar për të njohur tani më shumë si Nilsa këngëtare? Un kam kohë në fakt që punoj për këtë gjë, po e kam marr pak me avash, të them të drejtën, edhe tani po fokusojmë akoma dhe më shumë edhe po përpiqemi që të sjell sa më shumë projekte në muzikë. Sa i përket rrjeteve sociale dhe TikTokut, Instagramit, ku ti je një ndër personazhet që të bën më shumë për të qeshur, edhe njerëzit të duan shumë, u gjendë rastësisht apo ishte një plan marketingu, le të themi, i menduar mirë për të ndërtuar një figurë që më pas do përfitonte edhe Nilsa si këngëtare? Ishën dyja bashkë, edhe erdi rastësisht, edhe duke ardhur ashtu si rastësisht, mendova që mund të ishte një mënyrë e mirë për të marketuar muzikën time, që do prodhoja, që kisha prodhuar atë pak edhe që do prodhoja në vazhdim. Por që fillimisht erdi rastësisht, nuk e kisha menduar të shkruar si plan ose diçka, thjesht ashtu për të shtyrë kohën në kohën e pandemisë. Edhe e dije që kishe talent për të bërë humor, sepse ai është humor. Urdhëro? Ai është humor. Okay. Shumë mirë. Jo, shumë faleminderit. Domethënë, jo se e di, asë është si isha këshu full kosciente, po thjesht kisha marrë ca feedbackje. Ku kisha marrë feedbackje? Feedbackje. Qoftë nga familja ose nga shoqëria që mbahesh asnjë njerëz, kështu që bëja batutat, por që jo se kisha marrë ndonjëherë seriozisht ta mendoja ose të kur them edhe që e vogël, ë, mbaj mend që prindrit më thoshin që ose imiton bukur këtë, imiton bukur atë. Edhe sërse ka menduar në njërë që të bëj shkollën për aktrim ose diçka, thjesht jo, ka qenë një gjë kështu completely on the side që ishte aty edhe kaq. Ndo të shpesh që shumë talente në fushën e aktrimit zbulohen pikërisht në këtë mënyrë në ditët e sotme, nëpërmjet rrjeteve sociale. Marr mendje edhe ti duhet të kenë thënë shpesh herë ata që të ndjekin dhe që të pëlqejnë që pse nuk shkon në Portokalli, pse nuk shkon te Kofshera, pse nuk shkon te këto emisionet e humorit. E ke menduar në një fjalë tjetër? E kam menduar, e kam marrë në fakt edhe një dy oferta, po
prap kam qëndruar aty tek muzika. Do më thënë dua të luftoj të mbaj muzikën të parën deri sa të mundem, do më thënë deri në fund. Plus që nuk, unë sa doj që mund të kem të aftësin për të bërë humor on the spot, prap mendoj që nuk jam aktore mirëfillt, nuk jam e shkolluar si aktore, kështu që sigurisht që është diçka që mësohet shumë kollaj dhe kur e ke pak talent mund të arrish të bësh diçka, domethënë, po prap është momenti që dua të investoj tek muzika edhe të jap asaj më shumë energjinë, mos hallakatem shumë. Edhe le të flasim pak për këngën më të fundit që ka pak ditë që ka dalë. Duket sikur ti gjithmonë zgjedh një stil që ta konsideroj të veçantë duke qenë duke e krahasuar me çfarë dëgjojmë ne në përgjithësi në Shqipëri. Nuk mendon se është pak e rrezikshme? Është shumë e rrezikshme. Sidomos kënga që sapo kam publikuar, ma e men. Jam unë që jam përpjekur që të bëj diçka sa më afër publikut shqiptar në fakt. Gjithmonë duke mbajtur atë originalitetin tim dhe atë çfarë unë dua me vërtet përcjell. Për mua ky projekt ishte komercial, le të themi, atë pak të ashtu siç e shikoj unë. Por që duke marrë parasysh që influencohem nga muzikë jo shqiptare dhe muzikë e prodhuar më së shumti në Amerikë. Jo, po shikoja këtë këngën dhe klipin komercial me jeansë, me t-shirt, ku është twerku, ku është shampanja. Nuk kam të vjen që nuk do ketë kur dhe nuk do kem... Me gjitha asnjëherë mund të thua shkur, po të paktën për momentin nuk besoj se do kem ndonjëherë as twerk edhe as shampanjë. Se nuk jam do të ashtu, edhe të dua, të bëj nuk dalë vetë vetja edhe do që doj diku, do me thënë. Por që po flas, për më shumë po flisja nga ana e projektit muzikor në vetë vete se sa nga klipi. Edhe ka që edhe për mua është shumë. Qarë shumë për shëmbull të klipi, hajte të analizojmë pak tani. Sidomos, se okej, tek pjesa e dy të klipit ku jam shfaqur me... Më falë, këtu dukesh pak si Bora Zemani në fakt. Është jo strategi marketingu? Jo, asë pak. Thjesht më thonë shpesher që ngjaj me disa persona, ndoshta kam një fytyrë shumë common, shumë përgjithshme që ndoshta ngjaj me shumë tjerë. Prit një sekundë, se do kalim prap të klipit, do bëjmë analizë, po më kujtove një TikTok që ti ke bërë në lidhje me ngjashmërinë. Që më përpara shikoj një personazh dhe thoj që sa i shëmtuar ky personazh dhe kur sot më thonë që e ti ngjan me këtë personazh. O, nuk do të them kur. Oke, po më pas kamerës, në më thuash? Ndoshta. Dhe përsa më duke që e di se për këmbë e fjallë. Gjusë më thua ti e para? Po, unë do të them. Unë do të them para. Kalojmë tek analiza e videoklipit, sepse realisht duhet të di ku e ka komerciale. Oke, të kjo pjesa këtu jam komplet unë, do më thënë, jam më në normalin time, në rehatin time, kurse të kjo pjesa e parë, e kisha dëshirë dhe doja që ta kisha këtë bishtin e gjatë të flokëve, ishte një strapacim shumë i madhë për mua, por që, je, do më thënë, këtu paka shumë le themi që si jam vetë vetja 100%, se normalisht nuk jam tipi që edhe në për evente ose në për ditë lindje, ku di unë nuk para vendosë këshu flokët gjatë. Je gjithmonë Nica që ka ardhur këtu, jeans, t-shirt, shumë e thjeshtë. A mendojnë që mund të pengoj kjo gjë duke ditur gjithmonë, duke referuar se çfarë kërkon në përgjithësi tregu në Shqipëri, duke më parasysh edhe shumë këngëtare që janë këngëtare shumë të mira shqiptare, kanë 20 mrekullush, janë këngëtare live, si konsiderohen. Në një pikë të karrierës së tyre kanë bërë një ndryshim, sepse e kanë parë që ka qenë e të depërtojnë ndryshe. Shiko, sigurisht që hasë vështirësia edhe të mund të kryoj probleme, sepse sa do që dëgjoj edhe sa do që mund të duam që të bëjmë si kur ne do e ndryshojmë Shqiprin me muzikën tonë edhe duhet të japim artë edhe... Unë mendoj që e mesmi është e mira e mundshme. Pra, edhe unë nuk dalë do të shumë nga vetja, po edhe që të bëj këtë rolin që askush se kupton muzikën time edhe unë për cilë vetëm ato që dua unë, nuk e bëndot se nuk të qanë kur. Kjo dihet, sikur nuk kanë qarë shumë të tjerë.
sigurisht që has vështirësi, por kam përshtypjen që do hasi akoma më shumë vështirësi nëse do dilja komplet nga vetja, edhe nuk do përcjellja realisht atë që un mund të përcjell edhe atë që un kam që mund të jap nga vetja. Kote fundit, duke thikur festivali fund vitit të shkëthyre në një vënd ku shumë këngtar të rinj, shkojnë, sepse synojnë Eurovisionin. E ke menduar në njërë, është Eurovisionin një dëshirat e tua? Unë kam qënë pjesë në fakt të festivalit fund vitit në 2015 në Mosgabohem, ishte eksperienca ime par edhe me një projekt timin personal. Shumë eksperiencë fuqishme, shumë emocione, në ato momente asë nuk e imaginoja kur asë të dilja në finale, në fakt, të festivalit. Dola, kënga e ci shumë mirë, ishte pëlqyer shumë, dhe tani, në fakt, jam duke menduar prapë, por që Eurovisionin kam përshtypjen që është shumë largë për mua. Pse? Nuk do thëja pa mundur, po që jam akoma artiste e re, jo në mosh. Si bën kjo sikur në profesion. Po që po, do të thënë a dua unë më të mirën edhe a shikoj unë sa më larg të jetë mundur për veten time sigurisht, po që në të njëjtën kohë edhe pak më këmbë në tokë. Jashtë, ata të famshmit e TikTokut bëhen milioner. Ju të famshëm në TikTokun në Shqipëri? Ja, milioner diu, zotë. Milioner jo, po. Në një gjë fitoni nga TikToku? Direkt nga TikToku jo. Unë të paktën jo, kam dëgjuar që vajzat e djemë tjerë me profile që kanë goxha shikueshmëri marrin përfitime direkt nga TikToku, po unë asë nuk kam aplikuar, të më drejtën edhe nuk e di se si funksionon mirë, nuk jam interesuar shumë. Po kush? Jo, së është një gjë që unë e shikoj si të ardhur primare timen edhe nuk jam investuar shumë. Mërëmi si të ardhur sekundare. Qik. Së bëjnë kesh dy më shumë aty. Keqë. Po këshu? Për i dit keqë. Anije, kozmike, raketa, gjë. Jo, nuk të kanë hedhur asë njerë. Jo, së kam bërë në njerë. Së ta kam platur me trënda pitballin. Nuk kam bërë në njerë nga këto live, du më thënë se me live bërë. Po që jo, nuk kam bërë në njerë. Po me ndoj që nuk jam aty për momentin. Okej, që ke mirë me lekët, pra këtë kuptojën? Jo, jetojmë. Ndërkohë, një tjetër kuriozitet që kam është, pse nuk del asnjëherë me partnerin tënd, sepse dim që je në një lidhje e thua, por nuk ekspozohesh. Ndërkohë që prapë në TikTok, ato video që janë shift, janë gjithmonë më të sukseshmet. Tani, ka një... Se duat gjej fjalët e duhura, po letë vinë se vinë. E rëndësishme është që unë lidhje në vetë vete nuk e mbaj private, pra unë nuk dalë si single. Ka që mjafton për mua që unë jam në i mardhënje dhe ato që e dinë. Pastaj për ta shfaqur personin në fjalë, e para sa i vetë nuk do, nuk është njeri, është komplet e kundër ta ime përsa i përket të shfaqurit në publikë. Po që edhe unë nuk dua që ta shfrytëzoj marrëdhënien time për clickbait ose për shikime ose... është një gjë që unë jam e lumtur ashtu si që jam në shpinë time. Të ndodhë njërë që ti bërë një video dhe thua që kështë e DJ-bë me këtë do bëjnë namin dhe ajo... Na, frylin. Pa ndodhë. E dhe të vjen plasja. Sa të duash. Je investuar aty edhe, asë gjo. Edhe të sa të tira pasi që sa përët mëndja fare, bëjnë namin. Për të rëkëthyre të kë muzika, e ke menduar projektin e radhës? Po, e ka menduar, jam duke punuar ndërko me tekstin, edhe shpresoj shumë që të dalë i brënda verës, por që unë marri qiko për të bërë projektet se kam atë... Që është një jeti? Nuk e di, Ulona. Nuk e di, sepse ka qenë shumë vuajtje imja gjatë gjithë jetës. Je kështu midis? Jo, se kam lindur po, kam lindur 21 maj dhe jam midis Demit dhe Binjakëve dhe nuk e di fare që është një jam. Mund të jem nga të dy jam, mund mos kem asë njerën. Kush është dikush aty që merë vesh? Nëse të pëlqen ushqimi dhe i merë pak gjëra të zvarë, je den. Po më basë. Do jetë një projekt solo? Po. Diri tani, po. Ke menduar të bësh bashkëpunim?
Do njëherë? Duke qenë se ky i fundit ishte bashkëpunim, mendoj që ishte edhe këngëtari artisti huaj. Po. Po them të shfrytëzosh në një shqiptar. Nuk është aq e thjeshtë, nuk është aq e thjeshtë që të shfrytëzosh artist shqiptar. Domethënë, fjala shfrytëzim. More like ata të shfrytëzojnë ty, por që po, dhe ku ka më mirë se sa të shfrytëzosh një personazh që është super i famshëm për momentin në TikTok? Po, s'është aq e thjeshtë që të çash tek tregu që tashmë ekziston, edhe është shumë i konsoliduar. Konsoliduar edhe shumë i vështirë për ti hapur ato shkurret. Ke tentuar? Kam tentuar, jo dhunshëm, por që do pak punë. Do më kam përshtypjen që për mua tani është momenti që të kem disa projekte të mia, disa punë të mia, një portofolio, le të themi. Dhe pastaj të shikoj, të zgjas dorën edhe të kërkoj pak për te asaj që unë kam tani. Një bashkëpunim që ti do doje ta kishe me një këngëtar shqiptar që mendon që të shkon stili. Se kush do e ka një, unë po, sigurisht. Kam dashur gjithmonë të bëja një bashkëpunim me Ardit Gjebrean, dhe pse stonoj si mushka, po doja atë, doja më të mirin. Ardit, bëj një bashkëpunim. Ardit e lutë. Ndoshta Dafina, është një ndër këngëtarët e mia të preferuara të showbizit shqiptar. Okej. Okay, ato frazat shumë. Dëgjove Dafina? Në. Nisa po të pret. Le të bëhemi 1 milion shqiptar që i çojmë këtë video Dafinës. Bëni like dhe koment. Nisa, faleminderit shumë që ishe në natë me Ulonën. Shihemi pas pak. Arsyeja pse e kam menduar rubrikën si gruas që kam thënë edhe herë të tjera që të kem këtu përfaqësim të kategorive të ndryshme të grave. Gra të suksesshme pa diskutim, të gjitha. Të suksesshme në profesion, të suksesshme në jetën personale, të suksesshme sepse sjellin një mesazh të caktuar, sjellin një imazh që është mirë ta promovojmë dhe i tillë është edhe imazhi i të ftuarës që un kam sot. I drejtoreshës para dite dhe i gruas që bën shef dhe shijon jetën në maksimum pas dite, në fundjavë, në dark, po të herë dhe në mëngjes. Shumë nga ju e kujtojnë se është personazh showbizi, sa mendojnë se është këngëtare, sa të tjera mendojnë se mund të jetë grua ndaj një personazhi të famshëm. Pa diskutim që mund të jetë influencerja e parë mbi 40 vjeç në Shqipëri, se nuk para gjejm, bëhet fjalë për Teuta Dupin. Faleminderit për ftesën, Aulona, edhe mirë se gjeta. Po tani, me thënë drejtën, më zhgënjeve një qik, kur të pash të veshur këshu me këtë gjaketën, se pristja të mos më vjetë si drejtë oresh. Po, ja. Ja, që vesh direkt. Ja, po e heqë. Po, me qënë se ajo, emision ishte si grua, tash po vi si grua. Po mirë, si grua mund të jesh edhe kur del me rrobë banja, apo jo? Po, herën tjetër do vi me rrobë banja. Më premton? Të premton. Besoj që dëgjon shpesh komente dhe paragjykime, sepse të shikoj ndonjëherë nga komentet në Instagram, shikoj nga gjërat që ti vetë ndan në story dhe nuk e ke problem. Ne në përgjithësi jemi po themi popull paragjykues, edhe aq më tepër rrjetet sociale kanë të mirën dhe të keqen e vetë, sepse e dim tashmë që mbas një kompjuteri, mbas një celulari mund të rrijë kushdo dhe të marrë të drejtën të komentoj, të gjykoj, të bëj historinë e jetës, të japë opinionin e vetë, duke menduar që jeta jote varet pikërisht nga komentet e atij dhe asaj. Sigurisht për një pjesë të njerëzve, le të themi ndoshta edhe personazhe të rëndësishëm VIP, mund të jetë problem edhe mund të ndikohen. Personalisht nuk është se ndikohem fare. Unë kam qenë e ndjekur në rrjetet sociale dhe pa e ditur fare profesionin tim, që kur është ha Facebooku në fillimet e veta, kam pas shumë ndjekës, edhe sigurisht i jetën time të natës ose jetën time për te i punës, po thuaj punën se kam përfshi fare në profilin tim. Ka pas komente nga më të ndryshmet, gjykime, sigurisht nga më të ndryshmet, duke fillu nga njerëzit e afërt, po, ndonjëherë dhe familjar, pastaj miqt,
Pastaj diku edhe ndonjë VIP që thot, po, shikoj se neve na takon se jemi të fushës së artit, e kupton, duhet të jesh artiste që të lejohen të gjitha. A e ke dëgjuar këtë gjë edhe nga personazhet? Patjetër që po. Ju dini shumë mirë, Zilia është midis jush, midis të tjerëve, po unë mendoj që është edhe inferioriteti. Kjo botë ka vend për të gjithë, absolutisht për të gjithë, dhe secili zë vendin e vet. Unë mendoj që vendi s'ta jep kush, ti e merr. Kështu që çfarë do që të thotë dikush përballë meje, nuk është se e zë vendin tim, se nuk është si unë. Po në marrëdhënie pune, ka pasur ndonjëherë problem se ti për shumë vite ke qenë në rol drejtues në një bankë në Shqipëri dhe tani ke rol drejtues në një tjetër institucion. Duket sikur kemi dëgjuar të paktën, nuk kam punuar ndonjëherë nëpër institucione, por ka një kod që ty të kontrollojnë se çfarë poston në rrjetet sociale, të kërkojnë llogari. Si a ke dalë që t'i shpëtosh ti këtyre kërkesave të llogarisë? Ka pas shumë herë debate, nuk është se ka qenë aq e lehtë. Ashtu? Edhe po, ka pas debate. Por unë nuk është se kam shkel ndonjëherë etikën. Do të thënë për te orarit zyrtar, unë kam jetën time, nuk e kam të lidhur me asnjë institucion. Edhe pse sot vazhdojnë dhe të gjurmojnë me profile false të gjithë, sidomos të kapen me jetën tënde, po nuk ja jep askush të drejtën. Për sa kohë ti je brenda limiteve të tua, askush nuk më ka e mua jetën dorë të më kontrolloj se punoj në një institucion deri në 4 e gjysë dhe për te 4 e gjysës, unë duhet ja prap llogarisë që a bëj me jetën time. Në mënyrë absolute, jo drejtore t'jem, po edhe presidente t'jem, unë kam funksionin tim zyrtar dhe për te asaj unë jam të uta që kam pasionet, kam jetën time dhe nuk ka njërin bot që ma kufizon. Dhe me sa shof, bota ka ardhë drejtë kësa gjëje, në shofin parlamentarë që i japin gjithë mis në parlament, nuk e bëjnë pa qëllim. Duan të tregojnë që shikon se jeta është për te një zyre, një karige, dhe në fund ajo është një nën, ajo është një burrë që i shkon kravatën pinë, kërcen majtë tavolinës, dhe nuk mendoj që njerëzit duhet gjykojnë për jetën personale brenda limiteve njerëzore, pse çfarë po bëj unë? Unë po gëzoj, po ndaj jetën time me miq, po bëj asnjë gjë që jam shumë negativ, edhe pse nuk jam aty për të qenë shembull i askujt. Megjithatë, më fal që të ndërpres, e mendon ndonjëherë tani që je bërë goxha e njohur në rrjetet sociale, njerëzit të ndjekin dhe mund të të marrin dhe si shembull ti e shikon ndonjëherë sikur është kthyer edhe në një mision shiko. Që të japësh pikërisht këtë shembullin e gjithë gjërave që ti po thua tani që një grua mund të jetë çfarë të dojë dhe jo vetëm ajo gruaja që punon në një institucion, ajo gruaja serioze që vishet në mënyrë serioze. Ta thash, un kam qenë qysh në fillimet e mia që kam pas ndjekësa pafund në Facebook. Pa diskutim, nuk ka qenë qëllim në vetvete që të edukoj apo të jem shembull për dikë. Por rrjetet sociale e kam parë gjithmonë si një mundësi e mirë për të tregu gjën më të mirë që mund të kaloj një person edhe pse ka vështirësi, edhe pse ka jetën e vetë si nën, si familjare, si të gjithë e dim, që për te Instagramit, Facebookut, apo rrjeteve të tjera. Se këtë të pyesja, keti momentet vështira? Se duke si kur ti e ke jetën, ti e ke në Terezi, mi gotë, e të gjoj gjithë jetën. E ke në Terezi. Ajo e ka në Terezi, sa ati 2000, e ma mi me thotë shpesh, ti do rosh 2000 vjetë. Në fakt? Sigurisht që shumë të vështirë e kam pas jetën, me shumë vështirësi është gjithmonë, çdo ditë, ke probleme nga më të pa imagjinushmet, po nuk besoj që i kemi hapë rrjetet sociale tani për të qarë aty, për të ndarë rallin, se nuk ta zgjidh njeria se fola unë. Kam këtë problem, kam këtë vështirësi, kalova këtë, vujta këtë. Do ma zgjidhë njeri? Po duket sikur sepse njeriu kur vuan nuk e transmeton të paktën gëzimin, nuk ka nerva dhe nuk ka dëshirë të dalë, të këndoj, të kërcej, të shkojë nëpër festa. Dhe krijohet përshtypja që ti që i bën gjithë kohës këtë, nuk ke asnjë problem. Apo kjo është mënyra jote dhe se si ti mbulosh problemet? Po përshtypja. Pikërisht ajo kategori njerëzish që marrin kurajon të shkruajnë për ty, pa pasi dhe fare për asgjë. Sepse unë mendoj që njerëzit që kanë një jetë normale, edhe që kanë edhe influencerat në Instagram apo në rrjetet të tjera sociale, pa diskutim që e din këtë gjë dhe nuk besoj që asgjë e mendojnë. Po ti aty je për të ndarë, se edhe shumë momente të bukura nuk është se kemi ndarë të gjitha, jo. Ndaj më aq sa na duhet me ndarë, se pastaj bie që të na lexojnë jetën.
Shpeshherë s'kam un postime live. Un mund të jem në Tiranë, kam bërë një postim në vend tjetër. Shpeshherë ju them, ju kujtoni se un s'bëj punë tjetër tani, jam majt llogara se hedh aty të më shikosh ti, që ta dish se jam aty. Jo fare. Por un e kam zgjedhur dhe mendoj që profili im është i gjithanshëm. Ndaj shprehje, ndaj momente, kam bërë status herë pas here pa e tepru. Duke mos i dhënë të drejtën vetes që jam një blogere, se nuk e kam mirëfillje ashtu, apo influencer, kam darë mendimet e mia, jap opinionet e mia në lidhje me një çështje, brenda kronizave të mia, paraqis ato gjëra që duhet i paraqis, po për t'i dhënë pak pozitivitet njerëzve, për mos me ngarku, se ne të gjithë jemi njësoj të ngarkuar, dikush në një problem, dikush në një problem tjetër. Për çfarë ke studiuar ti? Unë kam mbaru financë, kontabilitet edhe juridik. Pse nuk zgjodhe diçka që ka lidhje me artin? Dhe më besoj që kjo është pyetja që të bën çdo njeri ti, i betes të ndë, ja bën në njerë këtë pyetje? Ja bëj. I kam thënë, por nuk do ata përsëris, jam marrë me artin që është e vogël. Këndoja, më sa kam dashur të jem këngëtare ose artiste në përgjithësi, pastaj mendoja të bëja menaxhere në artistëve. Pastaj jeta rrodhi ashtu si rodhi, prindrët nuk donin, babi sidomos që merrej me shkollën tonë, se ekonomistet ishin domethënë në trend, juristet, inxhinierët. Pastaj ne jemi, unë jam një brez tjetër, nuk kemi qenë një brez që kemi zgjedhur shumë ç'a do bëjmë, se edhe nuk kanë qenë kushtet. Ne dilnim, detyra jonë ishte të dilim me dieta. Pastaj bursën ai përcaktonin të tjerët, miq ka pas edhe në atë kohë. Unë për shumë muam ka dalë për mjekësi dhe natën që do shpalleshin listat, papritur pash një deg tjetër dhe degën time e mori një shoku im që s'po ja përmend emrin, po e pagoj. E pagoj mirë atë që më bëri. E di ai. Ashtu ë? Po. Se shpesh themi që bile ka kalu Covidin, para se të bënte festën, dhe i thoja, haqet e mia se more degën. E, po mirë, keni marrëdhënie mirë. Po, e kam mik shumë të mirë, po, e përshëndes, një tonë në Francë. Sot, ke pengje për faktin që nuk bëre ato që ti doje? Shiko, unë mendoj që njeriu sa, unë mendoj, nuk e disa është e vërtet, sa doja arrir që tjetë një jetë, kur ule gjithë mund ka pengje, sepse ti arrin një shkallë, pavarësisht se e ke arrit me shumë vështirësi. Kur arrin, thua, po unë me si nuk e bëra këtë herët, ose si nuk bëra këtë gjën herët. Në kushtet që jemi sot, se unë kam jetu të dy kohët, është kollaj të thuash që do bëja këtë dhe do bëja atë. Në kushtet që ishim, mundësit që kishim, rrethanat familjare, të gjitha, personale, nuk ta lejonin. Pra nëse do kthehesha prap, unë do kisha të njëjtat kushte, do bëja të njëjtën rrugë. Tani pyetja është, nëse ti do ishe e vogël në kushtet e sotme me një familje tjetër që të vjen babi të përkëdhel dhe të thotë zemra babi çfarë do bëhesh ti, çfarë do ti të bëhesh në jetë që nuk ka qenë këto kushte. Familja jon, prindrit tan kanë vrapuar pa u ndalur për të punuar, për të rritur fëmijët. Domethënë është shumë e vështirë ta mendosh. Ti sot, ku qenë se je nënë dy vajzave, sa ndikon në zgjedhjet e tyre? Po ja pra është thik me dy presa. Se tani kur bësh vetë në rolin? Vajzave të mia, unë i kam thënë të zgjedhin vetë çfarë duan, i kam lënë të zgjedhin çfarë duan. Kur e madhja do zgjidhte për shkollën, unë i thash, ulu, mendo, edhe thuj vetes çfarë do të bësh në jetë. Dhe zgjidh atë, edhe po dështove, do zgjidhesh një gjë tjetër, po do jetë dështimi i yt. Sepse unë nuk kam kështu problemesh. Nuk i kam, nuk ma ka bërë njeri vetë, por nuk është mirë të përsërisim të njëjtat gjëra. Pra nuk jam nga ato prindrit që e zgjedhun degën e fëmisë, që unë du fëmia të bëhet kështu se do bëhem unë krenare. Fëmia nuk më bën më krenare. E kupton? Fëmia bën vetë në vetë. Unë nuk mendoj që jam njëri dështuar edhe shoh suksesin që sa arrita unë te fëmia im dhe të gëzoj. Fëmia im bën krenar, ecën ka suksesin e jetës vet, nuk pres të bëhet ai edhe të mburrem unë. Unë do jem krenare, nëse ajo bëhet dikushi
dhe për të thënë unë jam mamaja filanes, ajo nuk do thot kur që është goca ime, sepse ajo duhet bëj jetën e vet. Se cili nga ne duhet bëj jetën e vet, ketë sukseset e veta. Një mama liberale, ti e përshtypjen? Po mendoj që nuk duhet ja kemi jetën në dorë dikujt. Aq sa mundemi nuk duhet. Ta mendojmë që unë e vendos. Edhe kur bëhet fjalë edhe për fëmijët, edhe ky është një mesazh shumë i bukur. Edhe për fëmijët. Unë e shoh shpesh ka njerëz që ju a di sukseset, po e di dhe si kanë ardhur deri në atë sukses. Ndoshta disiplina e hekurt duhet. Shpesh herë kam njerëz shumë të suksesshëm rreth vetes që po thuaj me dhunë kanë arritë aty. Edhe shpesh kur e diskutojmë, thonë që mirë ma bëri mami ose mirë ma bëri babi se ja si ju bëra sot. Unë mendoj që janë bërë të sukseshëm në zanat, po, jo si njerëz. Pse dhuna kur nuk sjell gjë të mirë. Po sa i përket partnerit, se ky është një problem tjetër që besoj edhe këtë. Që besoj di se ke. Ta pyesin. Ti po pyet për të tjerët. Po për të tjerët, ne nuk e kemi për fat të mirë. Ka pasur raste që mund të keni pasur kontradikta në marrëdhënie për shkak të kësaj natyrës tënde që je shumë e lirshme, shumë miqësore dhe që mbase jo çdo kush do ta pranonte. Atëherë, që ta fillojmë nga fillimi. Unë s'bëj asgjë që jam pa partnerin. Pavarësisht se nuk e shfaq atë, sepse nuk do. Nuk i ka qenë foto, videot, nuk është natyra ime. Dhe në fillim thoja, shumë, kjo është që duke mos ende natyra jote. Po, nuk është fare natyra ime, është tjetër gjë komplet. Edhe sigurisht në fillim e kemi pas ato mosmarrveshjet tona, se unë i thoja ti s'do. Që do me thënë kjo që mos bësh foto me mua. Pas ta i thash, s'do punë madhe. Dhe njerëzit për shumë kohë, nuk, një pjesë nuk e din që jam i martuar njerë. A shdojnë e koma pysin, single je? Ose për të martohemi bashkë. Kam qef lidhe me ty, se ca arrojnë, se kanë idejnë e moshës si, që edhe umë se e theme të ndaja gjithë tonë. Po nuk e bëhet gjelos për këtë gjëre? Po që dhe bëhet gjelos, ai? Ai më ka, po që dhe bëhet gjelos? Se u bë gjeloz dhe i ndryshon gjë. Për e zemë maceron mu. Qa të bëj e? Si keni arritur në këtë pikë marrëdhënie? Po pra se unë nuk është se bëj gjë pa të. Dhe nuk është se bëj ndonjë gjë, wow. Unë abitem, pse njerëzit e lexojnë ashtu në rrjetet sociale? A pse? Tani ja ta themu. Në vendet që shkoj unë, sa veta mban klabi? Jam vetëm unë edhe këngëtari? Janë të paktën 2000 veta? Ata 2000 veta qa janë? Thjesht një pjesë, nuk e nxjerrin fare në rrjetet sociale, se pse vjera. Ai të duhet të më shef kunat. Po, se i thash burit unë që jam në ditë lindje, edhe s'do ai. Ç'a diferencë për bën kjo? E bën atë tjetrin më të moralshëm, më serioz? I ne jemi të dyja në një klub. Tu ka mbaru serioziteti jot. Pse unë e nxora një foto dhe ti se nxore ty s'të bën më të mirë. Unë të pash aty. Dhe ti se ke drejtën e komentimit. Dhe unë jam shumë qorre, po për fat në klab i shof të gjithë. Që... të ndodhë në njëherë, të ka ndodhur që të të gjështë përshpërimat e kolegve në zyrë. Në... Po, po, në gjithë jetë. Në zyrë, si, si. Jo në zyrë, mm-hmm. Po... Institucionin base ku punon në vëndin e punës. Po. Si... Ta bukur ishe veshën brëm, do të thotë që të pash. A ishe veshën bukur brëm, pëlqeu e festane. Ta jap një gjira, kur duash. Nuk e le mangut. Jo. Asnjëherë. Si ke krijuar një shoqëri kaq të gjerë me kaq shumë personazhe? Do të thënë, ti ke miq personazhe të famshëm, shumë të një famshëm dhe shumë suksesshëm, më shumë se sa unë që kam kaq shumë vite në këtë punë. Si te uta? Çfarë të ka bërë ty në këtë rreth? Çfarë të ka afruar? Tani. E tham që unë jam 25 vjet bankiera. Që do të thotë? Që do thot 25 vjet, ti ke kalu 90% Tiranës në dorë. Dhe ato që vjenë re janë VIP-at dhe këngëtarët. Sa pjesë e biznesit të rëndësishëm janë miqtemi. Dhe dolëm se nuk i këthujmë përgjigje. Si më toleron, buri, nuk më toleron muaj. Ne shkojmë në të njëtat ambjente bashkë se ato miqt i ka ai në radhë parë. Po të thash, ai zgjedh profilin të mos... Nështë e kuptueshme. Për ta mbyllur, kjo intervistë ka qenë gjitha një mesazh, mendoj unë. Megjithatë, diçka të fundit, një mesazh fundi që ti do jepje për të gjitha vajzat dhe gratë në Shqipëri.
Tani, nuk e di, kam i çik bezdik të punën e mesazheve, se unë mendoj që secili i bën gjërat edhe sipas mundësive që ka, edhe sipas rrethanave që i vijnë. Gjëja më shumtuar që ndodh dhe që nuk duhet të ndodh është me njerëzit që bëjnë çfarë duan me jetën e vet dhe kërkojnë të imponojnë të tjerët. Do doja t'i thoja, mos u lodhni kohë se nuk ju dëgjon njeri zemra, fare, po fare dhe fare. Tani unë e kalova një gjysmë shekulli. Duhet ta kenë marrë mesazhin që tani në këtë gjysmën tjetër e kam rrafsh fare. Do me thënë, asë që bëhet fjalë të m'ingranoj njeri me ato gjërat që thot. Kështu që jetoni jetën tuaj, se jeta u bë dhe shumë e shtrenjtë, se kemi dhe Linë Majmunit prapë te dera. E përmenda në fillim të emisionit. Kemi dhe një sëmundje tjetër, do vinë dhe sëmundje tjera, do më thënë, për fatë keq, duket bota po vjen drejt fundit. Kështu që... Letë festojmë, dhe shijojeni, aq sa mundeni, mos keni zili njeri, unë mendoj që nuk të bën të lumtur, të ndjekësh jetën e dikujt, të bësh gjërat edhe për forca të dikujt, se nuk të bën as VIP, as të rëndësishëm as një gjë. Ata që janë VIP-a, janë VIP-a, janë bërë, kanë luftuar, kanë punuar, e kanë zgjedhur në fillim atë punë. Një shef është një shef, një punonjës është një punonjës, ka njerëz që punon rrjet e dera dhe gëzohet shumë, edhe gëzon jetën e vet dhe ka një familje të lumtur dhe është një shembull shumë i mirë për tu marrë. Pra shembujt janë kudo. Mjafton të jenë në paqe me veten, rahat me veten, ta pranojnë veten dhe jetën ashtu siç e kanë dhe të luftojnë për ta përmirësuar. Faleminderit shumë, e shijova pafund të intervistën. Mersia ishte imja, edhe urime edhe për sukseset e tua. Faleminderit. Edhe tash me qenë se s'ta kisha thënë, kam arru të shkruaj në Instagram. Po unë ndoqja atë programin tënd, se s'po t'i bëj reklam, pastaj të thash që unë jam e mbaruar, e lash për gjysë, po do t'a filloj pra. E po, kur bën jetë natë, s'ke fushi për të bërë shumë servitje. Nuk e kisha nga jetë natë, se kisha nga jetë natë, se unë e kalova Covidin 2 herë, po e lash se ashtu erdhën hallet, problemet, punët, dhe jetë natës është aty për ta zbut pak. Sepse edhe Tea ka probleme dhe halle, si të gjithë në vdekatarët e tjerë. Pa fund, me tas. Faleminderit shumë, ishte natën me Aulonën. Mersia, ishte totalisht e imja. Bashkë do shihemi për pak me një personazh që ju e doni aq shumë, po aq shumë. Ajo është një ndër vajzat që të qenit influencer dhe blogere e ktheu në një profesion të vërtet. Sot mund ta konsideroja një fenomen, para një viti ka qenë e ftuar në këtë emision, por me një status krejt tjetër, edhe pse influencer ka qenë atëherë, influencer është tani, sot mund të them pa frikë që është vajza që duan më shumë shqiptarët. Dhe ka thyer një mit që në televizion mund të jesh edhe gocë e mirë dhe gocë që nuk bën skandale, dhe të kesh shumë popularitet, njerëzit të duan shumë dhe të çmenden pas teje. Sara Berisha. Sara Berisha. Sara men, ose Sora. Sora, nuk e themi do t'a ishtë bukur sa aji. Një mbrëma. Faleminderit për ftesën. Jam shumë e lumtur të shihe këtu. Faleminderit shumë. Edhe për mua shumë knajsi, më në fund erdha. Erdhe më në fund. Po, pas të tërë angazhimeve. Se, ka që, të kemi pari nga të personajë që i ke qëndruar pak largë medjave. Po. Unë e kam thënë, nuk doja t'isha shumë të dilja shumë, sepse unë gja jam të koshire, jam gjdo të djel, jam në ekran, njërzit më shojnë aty dhe doja t'isha pak larë këtyre intervistave, duke qënë se sa po mbyll dhe Big Brotheri, nëse thonim diçka ose një intervist, një gjë mund të merë të përkeq, ishte aji bumi, kështu që... Dojë të shikoj njërë situatën, se si do shkon dhe se si do ishim... Më mirë të qëndroja pak qëtë, sepse isha 24 orë në 24 në sytu publikut, kështu që mora pak ko për vetën time. Të koshirja si po shkon? Shumë mirë, jam shumë mirë, jam shumë e lumtur, është një projekt që po e shioj, këte e them me shumë pastërti. Pëlqen fryma që është aty, është një frym shumë e mirë, të gjithë aktorët, edhe pse kanë eksperienca, disa janë, mund të them shumica janë të rinë moshë, po thuaj se jemi moshatarë, dhe kjo gjë më pëlqen shumë.
jam e besin që m'jep shumë krah. Dhe kur ke një person që ndan skenën që t'jep shumë krah, të jep atë mbështetje, ndihesh akoma më mirë. Kështu që është një projekt që po e shijoj shumë. E shikon si një projekt të ndërnafat gjatë? Të them të drejtën, po, nuk e di se çfarë do ndodhi në sezonin e katërt, nuk e di se si do shkojnë gjërat, por e shoh afat gjatë dhe më pëlqen, realisht më pëlqen. Mund të them që ishte gjëja më e mirë që mund të më vinte pas Big Brotherit. Si ishte reagimi yt kur të erdhi propozimi? Dua momentin e parë. Kur më erdhi propozimi, që më morën në telefon, mendova se donin të më ftonin si aktor. Po, si një personazh për të bërë një numër. Dhe kur më tha jo, donim të bëni një takim sepse për moderatore, nuk të gënjej, isha përpara pasqyrës, edhe po shifja veten, me mua ka kjo. Do të thënë ishte super gjë sepse unë nuk kam moderuar asnjëherë, për mua është emisioni i parë që moderoj dhe është një program goxha i madh. Dhe nuk e di, e diskutova pastaj direkt me motrën, me pijemin dhe me mamën me babin. Në fillim isha pak skeptike se sa po kisha dalë edhe nuk kam moderuar asnjëherë një emision, frikë kisha, se tani ti më të sinqert është një njerëz me këmbë në tokë, këto emocione përjeton. Edhe babi për shembull ishte dakord, tha për mua tha është një ofertë shumë e mirë pune. Pijemi po ashtu, domethënë gjithë ishin shumë pozitiv dhe ja ku je sot? Po, ja ku jam sot. Dhe të them të drejtën, unë zakonisht kur ftohem në intervista, nuk e shoh asnjëherë veten time se si i bëj intervista, se them, nuk e di se si e bën ti, po them nuk dua ta shoh çka kam thënë ose po tek ushqyerja çdo të diel e shoh sepse dua të shoh veten time ta përmirësoj çdo herë. Dhe mendoj që nga puntata parë deri sot kam përmirësuar goxha. Ta siguroj që edhe kjo është gjë shumë e mire, sepse ka personazhe prezantuese që dalin, janë fillestare dhe ngelin për një kohë të gjatë fillestare, ndërkohë që ti ke ecur me hapa goxha të mëdhenj. Ka ardhur natyrshëm apo ti dhe punon edhe jashtë provave që ju mund keni aty para pasqyrës në shtëpi? Të them të drejtën, për qenë sinqert, un kam parë shumë dhe moderatorë të tjerë të humorit që janë për shembull siç ka qen Jona, kam parë Marinën, kam parë Fioralbën, gocat kanë vite në televizion, kështu që un i kam parë dhe mënyrën se si ata moderojnë, pse të gënjej, kështu që mënyrën se ja do ta them, ja pse duan të gjithë Sarën, sepse asnjëherë nuk e thot këtë gjë asnjëri, sepse i duket sikur është diçka jo, duhet të qëndroj me këmbën në tokë, sepse gocat kanë vite që janë në televizion, për shembull Marina ka vite që e prezanton Kalifornin, kam parë Enida Tarifën kur ka prezantuar Portokallin dhe mendoj edhe natyra ime, unë jam shumë vetvetja në skenë, plus edhe programi që unë moderoj është program humori dhe të jep atë mund të qeshësh, mund të bësh në shaka, një batut, kështu që unë mendoj që ajo skenë të lejon të gjitha. Një moment i vështirë në skenë gjatë këtyre jave? Një moment i vështirë ka qenë para disa puntatash, nuk më kujtohet mirë, sa po isha kthyer nga Italia dhe do xhiroja po atë ditë. Me skenarin isha pak mbrapa, atë ditë bëja editorialin dhe ishte era parë për mua. Nuk i kisha mësuar dhe aq mirë, editoriali kishte temën shumë të bukur, fliste për femrat dhe unë doja të isha shumë mirë për ta prezantuar e gjitha, ngeca disa herë, u mërzita, këto gjërat këshu, por kalon. Ka ndodhur ndonjëherë që të qash nga nervat? Po, ka ndodhur. Ka ndodhur, ka qenë, nuk e di, puntata e tretë, në mos gaboj, më saktë isha mërzitur dhe për arsye të mia personale, për punë tjera dhe që pasaj saj ditë të thash, unë, jo që nuk e vras më mendjen, sepse ditën që unë xhiroj kosherën, dua të jem shumë mirë dhe shumë qetë, sepse transmetohet dhe në publik dhe nuk e dua këtë gjë.
Ishe zënë që me pijemi? Jo, nuk isha zënë me pijemi, jo. Ishe për bun puna. Ne do dalim një qik të pijemi, se ato njerëzi që po na shofim, ta një po thonat, na mërziti kjo. Si bajton pushimet, tu e të para kam përshtypja, në? Po, pushimet e para jash vëndit, kanë qënë në Itali, kanë shkuar shumë mirë. Okej, tani grindje ka, se tani nuk ka asnjë çift që nuk ka grindje. Këtë do mëftua, sepse mua më ndodhë gjithmonë që kur shkoj me pushime, do e bëjnë një super mega shef. Ka marrë në sysh. Po, një grindje që ishte, sepse ne unë nisëm për të shkuar në Firenze, ishën përgatitur gjërat për atje, ndodhi që luam te Napoli, po ato ditë që ne ishëm atje, pimi kishe shumë dëshirë të shkonte, unë me ato tekat e mia të tepërta, realisht pasi shkuam në Napoli thash, okay Sara, ndonjëherë e tepron që mërzitesh, sepse ja kaluam shumë mirë. Por ishte edhe hera parë që unë shkoja në stadium, kështu që pimi bëri shumë mirë që më çoi edhe në stadium. Kështu lidhja po shkon mirë, këto vajtje të ardhjet Prishtinë-Tiranë, Tiranë-Prishtinë, me thënë të drejtën edhe lodhemi ndonjëherë sepse rruga bën të veten, por është fillimi se mund, kështu që nuk është turp ta themi, sepse kanë çifte që kanë më shumë vite me njëri tjetrin që jetojnë larg edhe përballohet. Po tani çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Mirë ta kesh aty afër gjithmonë. A shkoni çdo takoni çdo javë, arrini ta menaxhoni? Po, çdo javë. Mund të ketë ndodhur që mos jemi takuar 2 javë, por kjo ka ndodhur që ai mund të ketë pasur punë, sepse tani njëherë që është dhe sezoni, pimi ka akoma më shumë punë, por ndodhë që punët shumë shpesh i ka dhe në Shqipëri, luan këtu muzikë, kështu që kjo gjë është në regull. Kjo puna e pjemit që luan në për klub e gjithë kohën, edhe tani në verë. A bëm gjelote. Si e përbalon? Për pjesën që ai luan ndarë? Që luan që degja gjithë kohës. Dhe gjallon, të them të drejtën se shumë vetëm a bëjnë të pyetjen. Unë kërë kam njërë pijemin, ose dhe i kërë më ka njërë mua, e kemi njërë të dy njëri tjetërin që e bënim këte profesion. Shqy që për mendimin tim dhe ishte e tepër që unë të bëhesha gjelozë që a i luan muzik në orën 2 të natës, sepse unë si DJ njoha dhe edhe nësi afrohet dikush, ne edhe kur jemi bashkë, gocat afrohen për të bërë foto. Tani është normale. Okej, nëse ndodhë diçka, duke di, nëse mund të afrohet në njëra dhe mund të bëjnë në një budalik, taputhi ose se di, base kjo do ishte e tepër. Jo, kjo do ishte e tepër, Sara. Kjo do ishte e tepër. Jo, base. Por, ne kemi një marrëdhënie shumë, unë për shembull kam goxha, tani po e them, kam shumë besim te ai. Ai ma ka dhënë këtë mundësi, kështu që jam shumë e qetë nga kjo, nga kjo pjesë. Është gjë shumë e bukur. Po, është gjë shumë e mirë, sepse mbas ai di, puna që ai bën mund të lindin shumë xhelozi ose por jo. Po, shkruan për shembull e pyeti, mbarove vajte në shtëpi. Po, për shembull e marr dhe me kamerë, po ju për punë se po e marr me kamerë për ta parë. Po thjesht kam qejf ose se malli. Po, ne shumicën e kohës flasim, komunikojmë me kamerë, nuk komunikojmë me të shkruajtur, por po, me kamerë flasim gjithkohës. Është bërë pjesë e ditës kjo, nga që jemi larg edhe kur ishe brenda në Big Brother, e kishe menduar që kur të dilje, kaq muaj më mbrapa marrëdhënia juaj do ishte kështu siç është tani? Them të drejtën, jo. Do të thënë, jo. Si kisha menduar që mund të shkonte kështu? Nuk e dija fare, nuk kisha menduar asgjë, nuk e dija si mund të shkonin gjërat jashtë. Unë pjemin e kam njohur në atë muret e shtëpisë të Big Brotherit dhe nuk e dija se si ai u sillte jashtë. Nuk e dija shoqërinë e tij, nuk e njeha familjen e ti, nuk njeha asgjë rreth jetës e ti si ai për jetën time. Por është një tip person, kështu që është po ai që bën shaka, është po ai që rrin dhe serioz, dhe nuk e zbuluar asgjë të re nga pjemi jashtë krahasuar me atë që ishte brenda? Qoftë për mirë, qoftë për keq? Zbuluar, mund të them që, okej, mund të ketë disa gjëra që ai mbase nuk i pëlqen, gjëra të vogla në çift, që normalisht në Big Brother nuk e kishim lidhjen aq shumë sa ti flistim, por që jashtë, por nuk është problem, janë gjëra, unë mendoj që kur je në çift dhe ti don të rrish me atë person, duhet bësh një kompromis, janë ca gjëra që atit nuk i pëlqejnë ose mua nuk më pëlqejnë dhe bie dakord. Pyetja që bëjnë të gjithë shqiptarët, gjithmonë do ta bëjnë gjatë gjithë kohës, është keni menduar të ardhmen se nuk do zjasni dhe shumë kështu, vaj të ardhje. Se më shumë e vuajmë ne se sa ju, Sara. Si sa... E, të lutëm tani.
Me thënë të drejtën për momentin jo, sepse unë mendoj që edhe unë jam në këtë fazën që po e shijoj akoma më shumë këtë pjesën që tani jam bërë dhe kam të statusin e moderatores dhe unë nuk... Thuaj e pa frikë. Po, yes. Po, nuk, për momentin nuk mund të lëviz do të jashtë, në Kosovë flas. Jashtë Tirana, jashtë Shqipëri. Po. Jashtë Durrësit. Jashtë Durrësit. Jo, jashtë Tirana tani. Tirana, tani Tirana, Tiran, po, gjithkohon, po, po. Okay. Ndërsa edhe ai ka punën e vet, ka familjen e tij atje, kështu që është shumë shpejt për ta thënë këtë pjesë, të jem me sinqert. Patjetër. Kështu që më vonë nuk i diet. Ke menduar për të ardhmen tënde pak më të largët në lidhje me filmin? E mendoj në fakt, por nuk e di, më duket ndonjëherë shumë larg them ndonjëherë për ta menduar sepse unë e llogaris nga janari që kam dalë deri tani sa janë diku te 5 muaj lidhje nuk e di, unë dua t'ja lej kohës. Unë në fakt edhe ai duam të shijojmë këtë pjesën tani që jemi jashtë, njohim edhe më shumë njëri tjetrin, sepse po ta mendosh Aulon është fillim. Është shumë shpejt për të thënë që dua të fejohem, dua të kem diçka më shumë, fejohem. Tani kjo fejesa ka ngelë thjesht fjalë, sepse në momentin që ti e bën gjën zyrtare, ta din, nuk kemë nevojë për asgjë. E rëndësishme është jemi me njëri tjetrin dhe kjo është okay, po. Kjo është gjë më e rëndësishme. Dhe kam përshtypjen që ti në përgjithësi je mirë. Unë e thash në fillim, po ishte me vërtet, jemi vërtet fenomeni i momentit edhe ajo që ndodhi me ty, me pak personazhe të Big Brother ndodhi sepse ato që fituan shumë popularitet e kishin dhe po, më para. Po, po, po. Relativisht goxha popularitet, po. Ndërsa ty hyre me një status po. Të një blogereje po. Dhe dole me statusin e një super ylli që je edhe sot. Si ka ndryshuar te ty? Ka ndryshuar shumë. Unë rri dhe mendoj them vërtet jam unë kjo vajza që njerëzit e duan kaj shumë, sepse unë nuk e kam menduar që kur të dilja nga Bigu do më donin kaj shumë njerëzit ose do më përkranin kaj shumë, realisht. Pse unë hyra si Sara që njësha vetëm në Instagram më shumë, në televizion pak nga ato intervistat që mund të kem dhënë, dhe në base njerëzit dhe mund të më kenë gjykuar kush është kjo, qa bën kjo, pse ka hyrë kjo, dhe unë e di shumë mirë që e kanë bërë, mund të kemë qenë ndër personazhet që jam gjykuar më shumë për këtë pjesë, e di shumë mirë. Unë një nga arsyet që hyra dhe këtë e kam thënë është që të vlerësohet kjo puna si blogere, dhe unë e kam, unë për shumë këtë pjesën e qenurit blogere dhe punën në Instagram, unë nuk kam bërtalon kur, sepse më pëlqen dhe bëj me shumë pasion dhe me shumë dashuri, dhe ka ndryshuar sepse e shoh edhe nga reagimet e njerëzve në rrugë, në fillim, do me thënë ka qënë në Kosovë, në Shqipëri, një dyndje e madhe, njerëzit kërë më shihnin, donin të më takonin, të më përqafonin, njerëz të njohur që u bizit, që më ndalojnë edhe më thonë, dëgjo se më përpara nuk të kam njohur ai shumë, po tani të vlerësoj shumë, ti ja ulon që më ke përkrahur pa fund dhe të them diçka, babi më thonte, se i kam thënë domethën që më ka ftuar Aulona te emisioni. Aulonën kur ta shikoj do jap një kafe se të ka mbështet shumë bab. O zot, miro baj them unë se doja jap një kafe pa më. Po, jo, shumë mirë babi, babi ose dhe unë do ta takoj babin tënd për gjithë shëmbullin që ai i ka dhënë në ekran. Realisht do unë dua të falenderoj këtu publikisht, pavarësisht se ta kam thënë edhe jashtë sepse për mua do të thot shumë, realisht, të më mbështesin ti je një figurë që njerëzit të duan shumë dhe të mbështetem nga femra që kanë hecur dhe janë të njohura, është shumë, realisht. Na ke bërë punën shumë të lehtë. Je kështu siç je dhe normalisht që të gjithë mendoj që duhet të promovojmë shembuj pozitiv po. në ekran. Dhe meqense përmendëm babin. Po. Në Big Brother da një ndër shembujt që duhet jepen shumë shpesh në ekran, dhe që për fat keq është gjithmonë jepen dhe një babai që mbështet vajzën e tij, që është mirëkuptues, që është aty për të. Ndërkohë që ti më përpara kishe dhënë përshtypjen një babai pak pa autoritar. Në fakt si ka qenë marrëdhënia e Sarës me babin gjatë gjithë jetës tënde? Për shembull, edhe unë dhe Ditea, se ne vetëm dy motra jemi, marrëdhënien si me mamën, si me babën i kemi shumë të afërta, duke qenë se të dy prindit janë të rinj, na kanë lindur shumë, kanë qenë shumë të rinj kur na kanë bërë dhe mua dhe Ditean. Por
frika ime ose është ideja tani dua të qëndroj me këmbën tokë. Ne jetojmë në Shqipëri, e di mentalitetin në Shqipëri. Vërtet un kisha hyrë në Big Brother dhe në momentin që ti hyn në një reality show të tillë, i merr parasysh çdo gjë, sepse je 24/7 në sy të publikut. Por nuk doja që ti bëja të ndiheshin keq në asnjë moment prindit e mi, edhe pse unë nuk bëra asgjë. Por mendoja që mund të mërziten ose ja po rri pak më shumë një djalë ose to puthje gjërat mund t'i bezdisin pak. Edhe e kisha këtë merakun, mbasi ishi shumë i tepërt nga ana ime, por e kishit diskutuar një më përpara si mundsi, për shembull, se të gjithë prindrit kur besoj kur futet vajza në një reality show, shiko kujdes, se mos. Jo, në fakt un kur mora ofertën, domethënë propozimin për tyrë në Big, mami dhe Ditea ishin dakord që në fillim, ndërsa babi e kishte pak ju për çështjen e lidhjeve ose këtyre, thjesht nuk e donte ai shumë si mbase si çdo baba në Shqipëri mendoj unë. Por unë nuk e harroj kur ka hyrë atnatë dhe më ka thënë që nuk e prisja që të ishe, domethënë të ishe sjellje të gjitha, më ke surprizuar, mbas edhe unë nuk e kam pritur veten time që të isha ashtu. Se kur je në Big Brother, realisht njeriu e sprovon veten në shumë mënyra. Ajo është një lojë psikologjike. Ti ke qenë vetë dhe e din shumë mirë dhe aty mbas e një veten tënde dhe në disa mënyra të tjera. Kështu që çfarë zbulove ti nga vetja jote, diçka që nuk e dije më përpara? Po, për shembull që unë realisht jam e fort dhe mund t'ja dal. Më thënë, mund t'ja dal edhe vetë, mund t'ja dal, mund t'marë një vendim edhe pa diskutuar me Ditean, pa diskutuar me shoqet, me mamin, me babin, mund t'ja dal vetë. Unë nuk jam një fëmi jo, po është kjo ideja duke qenë se jam e vogla në shtëpi, për çdo vendim që marrë ose diçka e diskutoj me ato të shtëpisë, me Ditean sidomos, nga që kam crown team të djatë dhe aty kam qenë vetëm. Aty se cili për nesh ishte vetëm. Vetëm dhe mes uqërve. Po, edhe sa do që unë mund kisha përkrajen e pijemit, Donaldit, Angeli më ka përkrajur shumë, Benjadës, Dagzit, të gjithve, po them këto që më kanë mbajtur më shumë afër, prapë si do që tjetë puna je vetëm dhe duhet të përballesh me gjitha ta aty. Dhe unë e kam pak të pjesën që nuk doja të isha shumë e debateve, ose Un kam një gjë që mbase kisha shumë gabim. Në Big Brother mosha është e barabartë. Por un nuk e shija dot këtë lloj gjëje, sepse nuk mund ta shija dot Monikën, Ilirin, Ariolën, moshatarët e mi, Sabianen. Nuk e shija dot. Them drejtën. Kisha një respekt për ata edhe pse nuk i njihja nga afër, sepse për shkak të moshës. Pavarësisht se aty ta thash mosha është duhet të jetë e barabartë. Me qenë se e përmënde, edhe njerëzit janë kështu që gjithkohës vigilent, kanë dalë titullin për portalin, lidhje me marrëdhënien tënde me Angelin. Po. Si është? Marrëdhënia ime me Angelin, okej, të thënë të drejtën nuk është se dalim, ose ti jemi sinqert, nuk është se jemi bërë për dalë të katërt, por absolutisht sa herë jemi parë, ose kemi rastisur në ndonjë vend, jemi takuar dhe kemi folur. Nuk mund të them që marrëdhënia është si në Big Brother, e vërtet, por shiko, kur marrëdhënia nuk është në Big Brother me Sabianit dhe Ilirit dhe fol për kriza dhe për ndarje, e dim shumë mirë që për ju tjerët, nuk ka shanse. Unë mendoj që marrëdhëniet më shumë jashtë Big Brotherit i kam mbajtur me Kledin, me Benin pak, sepse dhe ajo ka punët e saj, për shumë dhe me Donaldin, që kisha një marrëdhënie shumë tafër, dhe me Donaldin nuk është se jam vërë shumë. Tani Donaldi... Për shkak të angazhimeve gjitha. Donaldi ka një mision në jetë, që e dim të gjithë. Nuk do të dimë. Plus edhe unë me angazhimet e mija, të them drejtën nuk më ka dalë ku asë të takoj shëshërin time, ose rrethin tim shoqëror, kështu që se cili ka ato punët e veta dhe i kuptoj. Unë për të bëjtë fundit, dhe pëse është pytja e parë që i bëjtë kujdo që ullet në atë koltuk, po ti më hutove. Qa bëra? Ke që në njërë të psikologu? Qa e është koltuku psikologut? Jo, po më duke të erda këtu për e të parë. Do me tënë që gjdoj gjë në jetën tënë dhe diri më tani, ka qënë
rafsh, ke pasur gjithmonë vetëm momentet bukra? Jo, nuk mund të them që kam pas vetëm momentet bukra. Më thënë, se njerëzit na shohin dhe mendojnë që çdo gjë është shumë perfekte, nuk është. Më thënë, dhe unë kam ato momentet e mia dhe mund të them që i kam shpesh. Unë shumë shpesh mërzitem ose nuk më pëlqen diçka te vetja ose ndodh, më kupton, ditët e para që dola nga biku e kisha shumë të vështirë. Edhe e kam menduar dhe këtë pjesën e psikologut, nuk kam shkuar asnjëherë. Por që nuk ka asgjë, nuk ka asgjë të ulesh me një person edhe të shprehësh çdo gjë ti, sepse është e vështirë edhe nga ana psikologjike gjitha. Më ka ndryshuar shumë jeta pas Big Brother. Do të thënë, nuk jam ajo Sara që un jam, po njerëzit më perceptojnë shumë ndryshe dhe duhet të mësohem me këtë lloj realitete. Por po e them që jeta nuk është aq e lehtë sa ç'duket në kur e shikon nga Instagrami apo nga ekrani. Po. Kur ke dhe një motër, pastaj ke motër që të bëhet psikologe, por për këtë do flasim, po shkojmë tek bari. Okay. Përpara se shkojmë tek bari, kemi taksiratin e javës. Okej. Okay. E priti mirë. Taksirat e javës ka të bëjë me modën. Okay. E zgjodhëm të tillë sepse ti ke qenë dhe do jesh një blogger influencer e modës. Po. Nuk është tani thua që jo shikoj se unë jam vetëm moderator. Jo, kjo nuk të nuk e them. Jam disa foto që ne i kemi zgjedhur nga Oscar të këtij viti dhe personazhet këtu janë zgjedhur. Njëra si e veshura më mirë, tjetra si e veshura më keq. Okay, po. Tani në bazë të aftësive të tua, po po. Okej, jo nuk. Ti do të thuash si mendon ti kush është zgjedhur e veshura më mirë? Është Penelope Cruz dhe Jessica Chastain. Po, dihet që është zgjedhur Jessica sepse fustani i saj në rrjetet sociale ka bërë namën. Për zgjedhura më mirë. Është e përgatitur, është e përgatitur. Si jemi çati bëjmë, por nuk do jenë kaq të thjeshta të gjitha. Jo të gjitha do jenë foto që kanë bërë namën në rrjetet sociale. Kalojmë këtu, është Alana Haim, që nuk e njoh, dhe kjo tjetra që nuk ja them as emrin. Kajtrona Balf, bo, nuk e njof. Të por, të drejtën mua, as njërës nuk po më njit shumë, por kam përshyven që më mire veshur do jetë vajza që është veshur më fustani ngri. Kjo këtu, po. E pa. Po? Ajo, është zgjedhur. Se me atë bishtin ajo nuk e di ku po shkon, po s'ka jo, problem. Jo, frudat nuk janë farë, frudat jo, në base janë, pak po, po pjesa për pare nuk më pëlqen. Këtu. A shiko më fal, prit një sekondë, se harrova të thuaj kryesore, që kush nuk fiton në këtë lojë, gjithmonë i dërgon një mesazh më fal dikujt. Okej. Në rastin tënd të dua të dërgosh PM-it. Më fal. Vetëm më fal. Okej, ndegom mirë. Po deri tani e ke gjetur dy, kështu që. Okej, jam ndegom. Këtu Kristen Stewart dhe Lily James. Kush është e zgjedhura e veshur më mirë dhe më keq? Mendoj që veshura më mirë këtu është zgjedhur Lili dhe Christian. Okej. Okay. Christian ka këtë stilin e saj dhe gjithmonë në këtë lloj stili vjen në çdo event që ka dhe kam përshtypjen që për Oscar është mendoj që është zgjedhura më keq. E gjeta. Jada Pinkett Smith dhe Billie Eilish. Okej. Okay. Pak a shumë fustane, le të themi njësoj bëri namin Jada dhe William Smith. E bën. Mendoj që Billie Eilish mund të jetë veshur më keq. Po, e gjithë po, yes. I gjithë të katër ta. Ka të ishën? Jo, është edhe një, pesë janë gjithë, po. Kjo pak e vështirë, pak e vështirë, si ti? Amelie Zilber dhe Megan Thee Stallion. Mendoj ka zgjedhur veshur më mirë Megan? Mosëm thuj që gabova. E gjete. E gjete. E para në që kur ka njësur vjetë që e gjeta. I ke fituar të pesta dhe i ke gjetur të pesta. Mendova se do më thuje nëse hum paguan faturën. E pje, jo, ato i paguam ne gjithmonë, por ke thyer një rekord. Super, bravo. Super, i gjeta. Nuk e di gjithmonë me mod i bën apo të ndryshme. Jo, në barësit e personajit. Okay. Në barësit e personajit, po ka pasur një dy herë që i kemi bërë me mod edhe nuk kanë qullosur gjë. Kështë që e mban me ndere me lavdi titullin blogere dhe influencer mode. Shkojmë tani të pim dhe të festojmë fitoren. Qa do pish? Qa ka ndonjë gjithë mirë? Qa ofrëm shpia? Qa ofrëm shpia? Po ja,
po të bëjmë në një gjithë të mbëllë, kështë si që e vetë. Ok, mirë. Jo. Vete më roj më zdalë këtu, tap nga këtu? Shumë ka ndalë tap, që okay. Nuk do ishte që di, se po bie edhe unë para se të bëjmë tap. Si ke marë? Je banakeria e parë seksi që sho, kështu që duhet kime më shumë goca në banak në Shqipëri. Kështu mirë e bëra. Gëzuar. Gëzuar, zemër për ty, për gjitha arritjet e tua, edhe për gjithë gjërat e mira që do të vinë, se jam e bindur. Si ke marrëdhëniet me pijen? Jo dha aq mirë, jo dha aq mirë. Do të thënë mundohem që ta mbaj but kur i thon se sikur më zë pak shpejt pija dhe për të shmangur këto situatat e sikletë. Sidomos tani që besoj edhe në qendër të vëmendjes se gjithë njerëzit janë kështu duke të parë. Është çike sikletshme kjo pjesa? Është pak e sikletshme, po. Nuk bën dot më qef si përpara? Do të thënë edhe nuk është sapo dal më si përpara si dikur. Do të thënë i kam radhuar pak këto të dalurat në dark ose në fundjava. Sa? Po nuk e di, mbas është dhe kjo që thua ti, po edhe sikur nuk më pëlqen, më shumë më pëlqen të dal në dark, të pi një gotë në një restorant ose në diku që është qetë, sesa në një vend ku luhet muzikë dhe më bie pak në kundërshtim se si të thoja. Sa po i bëre anti reklam të dashurit. Jo, jo. Por që por mund të themi që po plakesh dhe ti Sara. Ishte erdhe në grup. As kjo jo. Po marrëdhënien me alkoolin më përpara, pra në një episod dua të di kur je bërë super tap, në një gjithë lezetshme, në një gjithë cikletshme. Unë them drejtën, ka pas disa raste që mund t'jem bërë tap edhe jam bërë kesh, po një natë nuk kam për të harruar kur, të më thënë aj shumë pim, ishim grup, ishim shumë, po, dhe shkuam diku ishte ftuar Altin Shira. Unë vdes për këngët Altin Shirës, edhe... Ti edhe e vogën! Ua, nuk e di! Se oke, brezi, me përqen, njemi rritë me Altin Shirën, po! Dhe pim shumë shotë sa tequila, dhe kur pim shumë shotë sa tequila, pa kryp dhe pa limon, dhe nuk e arroj, përveç asaj natë, dhe më thonjë që kemi qenë shumë keq gjithë si shoqëri, të nesëme nuk mbaja mend se ku kisha lënë pallton që më humbi, çantën dhe telefonin, dhe tek telefoni i një prej shokëve të mi, shoh që nuk e di se si çantën e kisha vënë, lidhur tek vetja, dhe telefonin do e kem futur brënda ose ma ka marrë ndonjë, nuk e di, dhe dhe me thënë kam qeshuar i shumë që si ka mundësi që kisha marrë çantën në atë loj gradë që isha dhe e kisha vënë, po e kisha arruar pasaj në një makinë. Dhe me thënë kemi qeshuar pa fund që tamam hangover që të nesërmen nga video që mund kemi bërë këshu ta pfarë. Ka pasur situatat të tjera, po kjo është një ndërë që s'do të harim kur si grup. Po kur del me pjemin, si jeni marrëdhënie me pjenë, si është ai? Jo, nuk është se është shumë fan si alkoholit. Në base... Se e mbaj mend edhe më faqë ndërpreva në Big Brother episodin, po, që ai nuk pëlqen të fare që ti të pije. Jo, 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 fare. Është njësoj dhe tani? Është njësoj dhe tani, plus ai ka dhe diçka në base... Ka gjithë të vite që luan dhe muzikë dhe kjo jetë anatës, vërtet e ka profesion, po... Të lotë, ata që kanë profesorat, profesionat atë duan farë të shofin me së. Edhe a i vetë nuk është, e thash, nuk është në një fanë si pjesë, shru që i me të mirë. Ka ndodhër që ke bje bërtap kur ke shenë me atë tani gjatë kësaj periude? Jo, nuk më ka ndodhër asë njerë. Asë njerë? Jo, jo, farë, jo, jo. Gëzuar. Imi... Jo, i keni ndarë këtë gjëra, këtë të me se nuk ka. Moj, po ato lajmet për shtadzenin që qërkulluan para të ko? Nuk e di që kanë këtë njerëzit me mua. Ki, vërtet mund t'jem... Mund t'jem shëndoshur, kam grën o vla se më hartë, po që të bëj, shohim barku në shtadzan. Po ju ku e ke barku në shtadzan, dhe thoja unë. Po e di, po ose pysin disat e tjerë, kur më shohin tani që kam filluar të postoj dhe foto me bikini. Moj, nuk ishe shtadzan ti? O, zotë njerëzit janë të paparë. Jo, nuk jam, nuk kam që nasë njerë shatëzan dhe nuk jam. Shko se e mbushe i tani, thonë. Jo, jo, shumë shpejt, po ato lajme që kanë qërkulluar kanë qenë thjeshtë tajme kotë. E di për qëmë kurioze, prindrit, thanë diçka në lidhje me lajme të shumë, reagojnë ose kur lexojnë ndonjë gjë, jo domosdoshmërisht për këtë lajm. Jo, për këtë lajm jo nuk është diskutuar me thënë drejtë. Nga babi jo një herë, as nga mami nuk kemi diskutuar, po për ndonjë lajm tjetër edhe
e sillim, bëjmë shaka ose qeshëm. Janë mësuar apo edhe mërziten ndonjëherë? Jo, nuk mërziten, se tani janë mësuar sepse edhe kur kam qenë në Big edhe tani janë bërë shumë lajme, portalet, kota, vetëm nga një fjalë ose nga diçka dhe janë mësuar me këtë gjë tani. Në kohë që marrëdhënia jote me Ditean është pashtu një nga ato gjërat e bukura që ne pam në Big Brother, vazhdojmë ta shohim tani. Por një marrëdhënie, un kam motër vet, edhe e di që nuk është gjithmonë kaq e bukur, ka dhe momente zënjesh. Po, më tregon në një episod kur ju keni ndendur më shumë pa folur. Nuk e di, e di se jam unë me Ditean, edhe pse kemi një vit e gjysë diferencë, Ditea është më e madhe se unë. Më duket sikur kemi shumë vite diferencë sepse Ditea gjithmonë më trajton si më të vogël dhe unë e lejoj veten normalisht dhe unë mund të them që Ditea është un pa Ditea nuk do isha besoj këtu ku jam. Realisht ajo është gjithmonë është si motori që ndez dhe nuk funksionon dot asgjë pa të. Do të thënë për këshilla, mënyrën se si të funksionojë diçka, gjithmonë ka qenë aty për mua. Këtë e them edhe kur unë kam nisur blogun. Ditea jetonte në Itali, se ka studiuar atje. Mm-hmm. Dhe gjithmonë për gjithçka e pyesja atë, edhe pse kisha të dy prindit në krah, prap kur ke një motër që e ke si shoqe, ne edhe sot ndajmë çdo gjë bashk, nga që jemi shumë afër dhe me moshë edhe shoqërinë e kemi të përbashkët. Kështu që ka pasur, ka dhe raste dhe tani, ajo më... Zijeni, do më thënë njërë. Po, si skutohet, zihemi. Nuk zihemi më për roba, shushur zotit. Kemi bol, kur ishëm të vogla u zinim. Sa të duash, edhe për flokësh. Besoj ajo me ty, se të zakonisht ju të voglet, ne e silni këtu, që ne e merë një robat paleje. Ose kur ishëm të vogla u zinim, se dolen atëherë kompjutrat, laptop, edhe kishëm vetëm një, ajo ishte më e madhe, normalisht kishte më shumë leje për të qëndruar në internet, ndërsa unë jo, unë qaja, ma linte me orar, sherri madh, nuk e di çfarë. Çdo familje. Çdo familje. Por tani debatet që mund të jenë vetëm për nuk e di, për një gjë që realisht ka... Për një kontrat Instagrami, për shembull. Po që realisht ka rëndësi, ose kur e sheh që unë bëj diçka që nuk duhet, sa herë kam thënë, po ti ke fajn vetë, po ti këshu, po nëjse. Nuk e ti ku i ledzohë, në fakt, po sikur kanë dalë sa fjallë që Ditea mund të jetë një banore e ardhshme në Big Brother. Kam lexuar dhe unë, në fakt, okay, nuk di të them për këtë pjesë, sepse nuk ka marrë propozimin. Po, ajo vetë e mendon? Nuk e di, edhe kjo është një gjë që nuk e di në asaj o vetë. Nëse edhe kemi diskutuar, po është shpejt për të folur. Ta them sincerisht, po, nuk e di. Po, do e rekomandoje ti? Nuk e di. Nuk e di realisht. Jemi shumë tipa të kundërt. Ditea ime është shumë tipi qet. Është në te Terezin e saj, unë jam pak më e hedhur, më këshu, më çapkëne, le të themi, më shoqërueshme dhe më tolerante, ndërsa Ditea është ti pret gjërat dhe si di, për mbase për atë do ishte një eksperiencë shumë e bukur si për çdo kënd. Por se cili për nesh është ndryshëm, edhe pse jemi motra, edhe pse jemi një gjak, se cili ka tipin e ti, kështu që nuk e di se si mund të... Por kismet, diri... Ka dhe ta muaj, ka dhe ta muaj. Por e kemi parë shpesh këto ko me Kledin. Jo, nuk kanë lidhje, jo, shira, kemi, Kledin, e kemi shok, jo. Po e dua muata. Sepse ma shkruajnë dhe mua dhe jam kështu kur më. Po dhe unë e kam lexuar vërdall edhe e kam parë edhe si koment edhe kam thashë okay, po e pyes më qenë se e kam këtu. Biles ju e dini, besoj që unë me Kledin bëhem shumë, edhe pijemi me Kledin gjithashtu. Edhe prandaj ta mos jeni bërë kështu. Jo, s'kan ditë fare. Jo. E mirë, jo. Jo. E morë në bëshë. Dalin lajme të kota. Dhe shumë mirë kur ri. Se ti prishim punë dhe Kledit dhe Diteas. Jo. Ti është shok, iku, umbyll, kaq, gëzuar për Ditean që është vetëm çift me këtë dojmë, po jo me Kledin. Ja. Ta këtheme edhe një gotë, një glëngë. Ti ke studuar për? Drejtësi. Kam studuar për drejtësi, kam bërë dhe master në gjithashtu. Nuk e kam ushtruar asë njërë si profesion. Kam bërë vetëm një herë, një tre muaj ti praktike në një noteri. Është një degë shumë e bukur, në fakt. Po, pse vajtet e kjo degë?
Sepse duke qenë se të dy prindit e mi kanë mbaruar për drejtësi, i matë është marrë me politikë gjithë jetën e ti, dhe mendoja që po të mbaruaj për drejtësi u bëje politikane, po në fakt nuk është kështu, se në Shqipëri duhet të kesh legë që të bësh politikane. Dhe nuk i di, ose mendoj që është një degë shumë e bukur, si për femra dhe për meshkuj, dhe më... Të qenurit notere është shumë e bukur për femrat, mua më pëlqen shumë. Unë nëse nuk do e bëja këtë pjesën e të qenurit blogger apo tani edhe në televizion, do më pëlqen të shumë. Ashtu, do më thënë, ka pasë në moment që e ke menduar si një profesion që mund të ushtroje. Do më thënë, po mos kishte qenë ky pjesa televizionit e kjo në basi një ditë Instagramit dhe mund të shuan të fare. Kështu që do e mendoja. Mendoj për femrat është një punë shumë e bukur. Edhe avokatia, por të qenurit notere është më e bukur. Por nuk e shoh, nuk e shoh në planet e mia të ardhshme, jo. Sepse besoj që edhe nga Instagrami fiton mirë. Unë blogun e kam hapur fiks sezonin e parë të provimeve të vitit të parë të universitetit, edhe atëherë u hap si gjë qefi, gjë që këtu nuk është si u njitë. Por, ke qenë nga të parat? Po, dhe unë mendoj që kur e bën diçka me shumë qef, shihen rezultatet vit pas viti. Kështu që mendoj që e kam hapur në kohën e duhur, kam njohur njerëzit e duhur, sepse dhe atëherë njoha fiks momenti që njoha Nikon, Sarën, Estelën, gjitha që merreshin me Blog Francin, dhe kemi njohur njëri tjetrin dhe u krijua ky si grup. Ka pasur momente në parë që të bërë, që ke menduar, okej, nuk po ja vlen kjo investim që po bëj, s'po e vazhdoj, nuk po e marrë seriosisht? Jo, nuk ka pasur, e kam pasur gjithmonë shumë qef, të them drejton, tre vitet e para, më shumë kam investuar se sa kam fituar, sepse këtu nuk u njitë dhe kush isha unë që të më paguan në bizneset, diri para pak vitesh bëhet fjalë, sepse akoma bizneset vazhdojnë ta thonë këtë lëgjëje, por jo sepse më pëlqen të shumë, kam ndjekur shumë dhe blogger jashtëtetit, njëra që më inspiron shumë është Kiara Ferragni, unë e them e kam thënë gjithmonë. Edhe unë do të pyesja, a e konsideron ti veten një Kiara Ferragni shqiptare? Nuk e di, do të kisha qef ta konsiderojmë, po konsiderojmë me zemër, a ke qef ti? Po. Ashtu dhe po, thua jam, qarë halli keti, që do të thonë njerëzit që u bë kjo. Su mësove? Që Kiara është ndër ato që më ka inspiruar shumë, do me thënë, jo vetëm Kiara dhe shumë të tjera, edhe pse të qenurin blogerë këtu në Shqipëri nuk e vlerësojnë dhe ajë shumë, dhe unë këtë gjë e di shumë mirë, por unë jam munduar, jo vetëm unë, po shumë blogërit që bëjmë këtë punë në Shqipëri, mundohen që t'ja ndryshojnë këtë mendim shqiptarëve dhe bizneseve që mos thonë pse unë duhet ta marrë këtë vajzë apo këtë djalë që merret me Instagram. Dihet që sot çdo gjë varet nga marketingu. Jo vetëm, do më thënë, kudo në përbot, dhe firmat e mëdhaja që nuk kam fare nevoj për marketing, e bëjnë këtë lojgjëje. Dhe rritet sociale janë ato që e bëjnë mësë mire. Dhe këtë paraqykim, unë dje dhe u pa nga gjithë edhe kur ti ishe në Big Brother, që njerëzit në njerë edhe për të ullur dhe për të gjenin si pik të dobet, pikrishte që qarë pune dhënë ti, qarë... Ndërkoj që s'ka fare pse tjetë kështu, së të është profesion i sa ardhme, që që? Po, është një profesion, mas e këtu në Shqipëri jo dhe ajë shumë, po jashtëtetit paguat shumë fare. Me që atë të anim bëzë Big Brotherit, mos uan ko. Jo, po them në... Mos uan ko, Sara. Dhe këzuar. Këtë ndodhë që të vinë edhe të kërkojnë bashkëpunime të cilat ti nuk i pranon, faljena të fazën që thua, okej, mos po bëjë shumë, mos nuk më përshtatet. Shiko, unë edhe për para kam qenë që isha pak selektive në bizneset që unë pranoja të bëja. Edhe tani, në fakt, është kjo, sepse më mirë pak e sakt kur thonë se sa shumë e përlum. Kështu që unë mendoj që duhet mbaj edhe një lloj standardi, dhe jam munduar edhe më përpara ta kenë këtë lloj gjëje, kështu që besoj e kam edhe tani. Po, ka dhe biznese që i them jo, se është normale tani. Jo, mund të jetë një biznes që mua nuk përshtatet. Po tjetër. A që përmendoja unë nështë që nuk kanë gjerë njëri pa i bërë këngë pra burë, pa i bërë këngë grua se dashurës.
IPM do bëjnë një këngë? Tha se do më pyse mua do bëjnë unë do një këngë, se nëse unë bëjnë këngë, merë fund të regu muzikar. Merë fund? Merë fund, dhe po po. Qëfar nuk kemi parë, Sara, kështu që besoj që do e përbalojmë dhe këtë. Kështu që... Gjithë e din që unë zdi të këndoj, se këmi që në Big Brother që kishim atë... E dim, po treqereku atyre që këndoj nuk din të këndoj, nuk e di a do bëjnë njërë këngë, por... Nuk po ja them nga këtu se duket sikur po ja kërkoj, po ta ketë parasysh. Ta ketë parasysh. Nuk do të përqendet edhe si një bashkëpunim tani me qenëse për te isha kas. Mbase të ishe në një klip të pijemit, diçka të tillë keni menduar? Të them të drejtën, e kisha propozimin për të qenë pjesë e një klipi të një nga këngët e ti. Nuk po e them se ku, ka qenë bashkëpunim, por nuk kisha shumë dëshirë që... Jo, nuk kisha shumë dëshirë. Nuk e pa shumë të arsyeshme edhe këtë pjesën për dalë në klip për momentin, edhe sa kisha dalë nga Biku e gjitha dhe... Por do ishte gjë nice. Nuk e di, mund të edhe mund të ndodhe. Një kujtim i bukur mes qindra videove tuaja që kemi, edhe që kur na merr malli, futemi aty dhe shumë. Ishte një kohë që jetoni me këta. Njerëzit vazhdojnë të jenë ashtu të fiksuar me ju, që ju kanë parë në çdo sekond, të shkruajnë, të takojnë rrugës, në vazhdon të ndjesh këta, dhe pse ka mbaruar Bigu? Të them të drejtën, po, më ndodhe dhe në punë, më vinë shumë shpesh që mos të bëjmë kështu tani se duket sikur po, po kjo është e vërtetë, është realiteti. Për shembull, më sillin dhurata, lule, më sillin vetëm mua si Sar, më sillin dhurata edhe të dyve si mua si pijemet. Në rrugë po ashtu shumë njerëz që më flasin si je, po një gjë që më pëlqen shumë është se jam shumë e lumtur që kam prekur edhe, domethënë, janë shumë gra që janë mosha e mamit tim, edhe më të mdhaja që më flasin, edhe mua më bëhet shumë qefe. Absolutisht dhe për vajzat e reja që janë më të vogla se unë, mosha ime. Po këto e di, sepse janë mosha ime dhe mund t'inspirohen ose... Pa, shikon gjërat e këtë. Po, por kur më flet një grua që është më e madhe, është nën, më bëhet qefi jashtëzakonisht shumë. Ka së ndonjëra, ja kshu e duaj një nusër për çunin. Po, një zonjë. Unë kam dëgjuar, më ka rastisë që e kanë thënë që ja, një si kjo e duaj nusër për çunin. Më bëhet shumë qefi, realisht, shumë fare. Do me thënë, është në base a i feedbacku që unë, që në base të zonjë njëri donë, po, që e pretë, se ku ka më mirë. Për ta mbyllur, vetën tënde kur e shikon nusa, në një moment kur do që të vi, e shikon? Si? Apo? Jenë ato që duan e projektojnë vetën si nusa, duan të bëjnë një dasë? Po, në fakt jam shumë, më pëlqen shumë muzika popullore, vdes, këshu, be kërcy me bë, po, nuk e shof, për momentin, nuk e di, nuk e shof fare, nuk e shof, e di që nuk e shof vetën për momentin asi, si nën, më duke shumë e largët, se më do njerë, më duke shumë vetëja shumë herët. Nuk e di. Herë tje? Jo, se ka shumë... Unë jam 25, kam shumë shoqet mija... Po, që jam bërë... Ose bashkëmoshatare që jam bërë me fëmi, ka që janë me dy fëmi, por unë për momentin jo. Kako? Mimi, kaka... Se diri kur është kjo koha... Nuk e di, po, nuk e përta këto, po... Ti është për nuse, e kisha të me thënë një nga to njërës e ka projektuar, di se si do e ketë fustanin e bardë... Jo, jo, nuk jam nga këta... Ti është do kërcesh muzikë populore... Po, këte do, edhe do të këngëtarë, këshu... të muzikës populore, talava, do jenë gjithë... Qef, do bësh qik tap? Që mos kemi shqeti që të dhëndrin e të krushit të më mirë. Jo, falim dirit shumë. Falim dirit shumë, të realishu nuk nashë shumë. Edhe unë, kështu që gëzuar për e të mundet. Gëzuar, falim dirit. E di që dhe ju ashtu si unë do doni që kjo intervista të zjasë të sa më shumë, por kemi një orar që duhet të respektojmë. Unë i falenderoj që keni qëndruar me mua. Do shihemi sërish të martën që vjen në MCN Televizion, ora 21, natën e mirë.